Ordin al Gjallarve 3, çdo hosh që ka ordin ka të shpjegu usulën felak. Tre terminet e parimet të ti, me thonë, rakide. Çdo herë linë për shkëmë, se ki murgji i ki të këfir, ke avarici, ose fjallë. A kur ke që qatë libre e kina ka përci, pjesë e kohë. Që një din masë të novka? A e qartë pyqen, e ndëgjut? Po të folë për një libër që shumica pjesa dërmusa gjallarve, qatë libër kjetë e kanë spjegu, e kanë të regu, e kanë promovu para gjemotit vetë, me gjitha ta pas kësa e petë, fillojnë mi selektu këtë ti e kësaj palës, ti palës jetë, ti palës jetë. Unë e fitëm bikazë ato qëfar mendime kanë pëse i selektu njerëzit. Se dopja ty e thojnë bërshamal, se nuk mjafton kjo që ti me përfaqësu selifës lëken, apo ata shka thu që jam në hakë. Dhe mos butë dhe diçka tjetër, si pas atyve, desh më kompletu ti rrugën e vërtet. Së mjafton kjo në vejkë. A të mërgash? Ata. Pas ta i thot dukush, edhe nëse tojmë i vetën kjo libër, nëse ti e spikon, apo e promovon, nuk mjafton veti se bama ki ti komenton kishe, jo si pas asve qka duhet, po... Pas për në shkoj së. Ne e pëshat e kuj diçka di. Mirë pas ka diçka më rritet e sajtë. Nëse ka atë diçka, pisa dërmuse, lindin për gjanave tjera. Lindin për gjërozijes, lindin për inatit, lindin për rivalitetit. Unë njëre kam spjegu ku më ka vetë dikush për shamal për një hoqë ka thut, se thonë që ki hoqëa ka shumë gabime, edhe kam thonë sere, nuk ka njërë që nuk ka gabime. Ska hoqë, krejt kemi gabime, duke e njës prej kone sahave, e të poshtë, këtë bëjmë i gabime. Mi për nëse dominon ajo pozitive e mire, kjo e mërë më atë titullën që është pëtë mirëve, insha Allah. Ama kjo shka lindin, kjo keq kjo mirë, shumë i sa lindin për gjërozis hasedit. E gjërozon të shka, pas të e mëshef ata, e shfaq të shka tjetërët, jo se kjo nuk o në hak. E djetarë kanë thërë për të njërët ka thënë, kur e shetë dhe një hosh, e kritikon një hoshën qeter, edhe janë më calik me zveti, me një mosh, me vite, me dytori, me bagash njëtë, nëse fun, shumicë në razve ka gjerozi, edhe ka thonë, kelamu le karan jutua, wala jurua. Fjallë që fun, më calikun dhe i më calikut, ka thonë, duhet volosëm, dvorosëm, e nuk duhet shpërda, nëse ndëgjonë, që kë, një hoshë, të fun për hoshën tjetër, dhjetë se ka gjërëzi. Shumit se rastëve. Rodhë me ndë njerë ndullë që fullë kishe koha. Bile kjo ka ndullë, që kjo ka ndullë kone hershëm, jo tash. Unë e menë, kone se lefit ka ndullë, dikush ka gjërëzu me zveti. Imam dhe bia e përmenë, thotë se kam pas pash dikush gjërëzi, dikush me zveti, me sehenet, dhe kam bëne gabime, dikush se ka simpatizu o gjëtër, dikush që ka përmenë me shlisën e vetë, dhe ka thonë për shemëll, Sufjan Theuri, është o gjëjmir, o që o gjëjmir, këtë për gjërëzis, për mësme përmenë, ka thonë, e, Sufjan Theuri pika ashtë për Irakit, dhe ka thonë, ja, be, kur s'ka posë diturin Irak, këtë ka posë qënë për këta, bërë në që mund, jë direk e indirek, që të imë poplë dhe imë qënë Mo të sarik me zveti në sefurin në dyko shakus, dhjetë se du të me voros zvam një që përndohë. Për të dhe kjo këshim për mua, nëse një dyko shpot për dhe një është më zgabomi, të ashtë, aji, një të kishka ta prata. Vërëse se nuk ka peshë, se folim për gjërëzijës. Rallë se folim për hakë, jo me kjo është me, ki ka folim me bidati, ki folim me dishka, gjërëzija. Adi gjërëzija shumë a dhe mja të kalu dikun atina, e nuk mund mja shku atina, e atere shpifje, rrenjë, akuza pa nevojë. Për ta të më bënë më gutë, më njemi marë fjallë, lapsus, shkaj një për dikuna, e kjo e thaja, pritë, pritë koko, pritë koko, më zgabane. E nuk të kalzoj e vetër, pas taj. Pas e kjo liber, a e dinu pëse kjo autore ka themru qëtë liber, tre parimet. Shka ku kërësor që ka themru këtë libra se qëto tre parimet që janë pytet e para që robit ka më vetë në më varë. Se kjo shka thotë libri, tre parimet ta njofëmi Allahun, ta njofëmi të dërgurit ti, e ta njofëmi fejen.
me argumente. Po çto trepitën vërka më drejt Allah, kush është kjo? Kush është feja jote? Edhe kush është ai cili e dërguar? Ja pejgamberët e këtij. E çka tre? Dëmos e ka detyruar me bëhave për pilon e libër, që mu të bëhë më dhe qartë kë Allah kur ti ishë në varë, malet e kime dhe në përgjigjën. Shumë i cera se ndodhë prej gjelozis, të dishtë, gjelozia në shkatroj në mytje. Edhe pastaj, i mshirë gjelozin veti, e shpozë në shka tjetër, jo se kjo nuk është hak, jo se kjo është prej djadhve, kjo është prej pëmajteve, kjo është ekstrem, këte e në fjellë doshe. Allah e dy më smiti, po, që kjo dhe më konë, që kjo është? A i konë ti Zekiria, kur kërëm të arë hauni, një natë, s'keve të akjeve? A të arë hauni, a... Jo, kemë njerë të Izaire, nështë në dhevoj, po të Izaire. Edhe rastësishë kemi shlu një program një tube, e kanë mon një emision një program, i kanë thirë sa të matë në botën arabe. I kanë thirë ato, edhe i kanë qumë me një vend në piknik në Turki, dhe 2-3 dit, edhe kanë bo një program bashkarisht kanë në atate, me angër, me pi, me flet, me lujt, edhe në fund i merë kënë pytje, ato që kishen organizu këtë projekt, edhe i merë shën pytje. Pre pytje edhe i theshen, shakal të zotë, shak i shakë të lëmë pushtypje në kalumën. Dhe veti, kalumën qka është me kësaj kohës tonë aktuale. Edhe thot, shka i bjen pishmonit për të kalumës tash? A di shka kojnë, njën e për të juve është Nebile Awadi, këni në gjupë për Nebile Awadi, a që është tirë si Kuvajti, një mikën e zesë që kam një zyza. A i thot, më këthia i zaman, kur kam qitë i rinë, dhe verë, tash më këthi, më më dhëmë mundësia, asë njerë nuk isha folë keqë për gjematën në përgjësi. A i thot, për parë thot, shumë jam marë, këj gjematë banë, këj zbanë, këj ka bidate, këj ka sahi, këj dhaife, që shto. Tash, thot, më në më këthi zamani, kur s'kisha si shamir me kësi zamana. Qaj dhe gjejtë, e i thëshat i sa vazinit e këshere, këj ka te kalu këtë fazën, nëse kemi te kalu, hajtë momi më simpiktina. Pse ta përvojmi në tasht, ta kurzojmi, kur këj pas e kalu, thët, tasht ma, në hajtë në ka shkurtu rrugën. Ama me gjithat ato dikush për nejtë, ato qka, pa e shju, vetëm në përdejave, nuk i beso tjeve, mua du të aprovej vetë. E ratë e ka një fjallë thojnë, e sajit me një ta adhe bi gajrihi, o shëki me një ta adhe bi nefsi. I menë që me mësim prej të tjerëve, a budala për vetës. Në të me marë mësim për tjerëve. Edhe ajë thotë, nuk thë i tashkua, kur si që a marë bëgjëmatët. A, kjo banë, kjo zbanë, kjo është Khawarijq, kjo është Tekfiz, kjo është Murgji, kjo është Elustan, kjo është Nhat. Të jam vetëm fjallë boshe. Vetëm njërë më shfrenu. Një Allah zikria, vetë edhe një. Zika, këtë pytja akademike vetë është, e? Ne, të mirë është, e. Edhe këtë që ka në djertë? Jo, pytje mirë. Pytje që një në brengu, se ka gale dhe djertë. Këtë që në mirë, o... Unë bje kohës është. Unë bje kohës është. Asam Basri e ka po disa njerës në gjami, duke nejtë një grupë njerëzët, kanë fillu me bëtë debate shumë e zvetje, të bëtë polemika. Edhi ka thonë disa njerëzve. A përshinë që ta atë tje që janë të bëtë polemika, po, ka qenë për njerëzve që ma shumë ki kanë bëjë badet Allah, shumë kanë bëjë badet. Mirë po thotë, duke fillu me bëtë polemika, polemika, debate, këj banë, këj zbanë, janë lo dhe kanë në një badetje. Që të se ka thonë, s'ki vëtë me bëjë badet. Edhe pas të ka thonë një fjallë, Allah u Gjereshanu ku t'ja dënë të mirën, ja qelë dherën e punës aktivitetit, ja nalë dherën e polemikave dhe debatëve. Ku t'ja dënë Allah të keqen një personit, apo një familjes, apo një gjematit, apo një shoqërijes, ku t'ja dënë të keqen apo shërën, ja qelë dherën e polemikave, ja më qelë dherën e punës. Edhe s'ka vahë në funu. Edhe këtë të duku që të regullë me qenë në vetën e vetë. Nëse ki e ndajim, Allah të të deshtë mirën ti, nëse ki aktivitete. Nëse mirësh me debate polemika, Allah të të deshtë shërën të vjerë, njëtë mirën. Jo të caktimi Allah të shumë? Po të caktimi, po ti kërëjtës atë. Këtu a kërëjtë i e të ka shkërëjtë, se pa të kërëjtës nuk shkërëjtë. Të kanë e ty, Allah kukurën nuk ja imponat ata. A? E vërejnë se ka dëshirë dhe Allah nuk bënë në shtypje. E, jo, jo! Këtë dëshirë? Pa shumë, gjithar se sa po. Ti ka të cëktimi, për cëktimi dhe me këtasht, Allah pja imponat, ka ja, asë se nuk ja imponat Allah. Vete imponat vetit ta. Vete, ka thonë, për jasëm, kulle mujesin lima khuli kaleh.
këtë hadithe ka thonë pesa marët, Allahu Gjelshani kërë ka kriju, dhe opsin ka thonë në laps, shkruje gjdo sen. Edhe ka shkrujt këtë që ka mendohet. Gjdo sen. Ka thonë një pisave. Ja Rasulullah. Po atër në shtetëve në masje pas ka kriju Allahu gjdo sen, edhe ka caktu, atër në spas mi që, atë më shtetëve që ta, e pe ka me ka thonë përgjigje, edhe kjo. Direkt për ty vjen. Kullë mu jesër li me khulli kale, gjdo ku në Allah e ka kriju për ata që ka është i primit. Ta dy kushe, që kifish për balin. O, kjo është i primit për futbol, për Allah e ka vanë ta. A që ta i ka jetë, o, bje ka i. A, në bitë, dy kush për të turi, dy kush aktivitet. Gjdo ku në Allah nuk i banë zullum. Ja konët edhe ja afronat mundësien. E për mërvesh? E ka me rak debatin, ja afronat Allah. E ka me rak aktivitetin njerë. E ka me rak zanatin njerë. Ka dëshirë? Kur nuk banë kundë në dëshirës ta me.